kjo është fotografia e rrugëve dhe trotuareve në vendin e quajtur tregu tek teleferiku, ku zakonisht ditëve të njëjtë zhvillohet tregtia në Tetov. Kjo pamje e trotuareve dhe rrugës në afërsi të teleferiku të Tetovës përsëritet pothuajse çdo të njëjtë, ndërsa inspektorati ende nuk ka ndërmarrë asnjë iniciativë për të zgjidhur këtë problematikë, pasi në këtë vend shkaktohet rrëmuj e madhe, gjatë dhe pas përfundimit të ditës së tregut. Edhe vetë shitësit deklarojnë se janë të vetëdijshëm për pengesën që shkaktojnë në lëvizjen e lirë të qytetarëve në rrugën e të ashtu quajturit tregu tek teleferiku. Por të njëjtit theksojnë se nuk kanë tjetër mënyrë për të mbijetuar posa të dalin dhe të shesin mallrat e tyre në këtë pjesë të qytetit ditëve të enjte. Ata kërkojnë nga organet kompetente që t'ju rregullohet një vend i përshtatshëm ku të kenë mundësi të ushtrojnë këtë biznes. Ne dim dhe kemi të qartë, por ku të ku shkojmë? Nuk ka vend tjetër edhe me dhe mos qasë. Nuk kemi rrugdalje tjetër, se për ndryshe nuk shishim rrugë. Ku do të gjejmë, ku do të shkojmë? Ekziston diçka këtu? Jo. Këtë qesëm tu edhe ne qesëm. Ku shkojmë ai që e zë rrugë? Po, është ashtu situata, ashtu më për. Mundësi tjera nuk ka. E di që është pengesë, po nuk mund të një sojune kur gjonë. Shemni, kjo ka qenë gjithmonë pengesë shumë e madhe për popullatën. Edhe qudi pse komuna hesh gjithmonë për këtë të lovej që banë. Këtu veçanërish ditët e pazarit, kur banët pazar, nuk duhet këtë mjetë e komunikacionit, por njerëzit duhet jenë të lejrë. Nëse lejohet, për shembull pazari, atëherë nuk duhet lejohen në mjetën. Por me plot përgjithësi po them se askush, askujt nuk intereson kur gjë për të mirën e popullatës. Çdo kush mundohet vetëm të shes mend të tregohet patriot, patriotizmi edhe këtu është. Nuk është vetëm me fjalë. Po është problem edhe pse popullata nuk reagon. Duhet të reagojnë popullata me vendosmëri, sepse këtu përveç që bën të lovi, edhe fillojnë edhe mos marrveshjet mes njerëzve. Edhe ndodh që njerëzit të presin për të hip në kombi ose për të kalu me orë të tëne. Kjo nuk është në rregull. Normalisht që ju pengojmë. Ne këtu paguajmë rezervimin tek firma e cila është kompetente. Po ashtu edhe kur të vim këtu për të shitur, përsëri paguajmë. Ja tani duhet të vinë inkasuesit që të bëjmë pagesën. Ne paguajmë edhe për shitjen edhe për rezervimin. Kompetencat për tregun tek teleferiku i ka Myftynia e Tetovës dhe të njëjtit para disa vitesh kishin deklaruar se së shpejti do të hap një treg të ri në ish qendrën rieduese në Tetovë. Gazetarët ton ishin që të marrin prononcim dhe tek Myftynia e Tetovës, se ku qëndrojnë punët lidhur me dislokimin e këtij tregu, siç dhe kishin paralajmëruar, por ata nuk ishin në gjendje të japin përgjigje konkrete. Ndryshe, ky treg do të vazhdojë të funksionojë akoma me kaosin e pengesat për qytetarët dhe kushtet jo të mira të shitësve për të dalë në rrugë. Derisa të kenë një zgjidhje përfundimtare.